Pasha, e shmangën betejën, i shmangën mënyrë beteja u bë, nuk mund këtë më i betej tjetër, Zotë Berisha dikte gjë, e Zotë Berisha ka marrë anën e atyre që kërkojnë që të mbyllet e gjithë kjo zëllamahi e madhe. Unë nuk e shoh fare kështu, ai sot ka qenë diplomat. Ndryshe nuk mund fliste, çfarë mund thoshte Berisha sot? Berisha është në parlament me disa individ tjerë që janë pjesë e listës. Çfarë mund thoshte sot? Unë mendoj që personalisht Berisha sot tha një deklaratë shumë interesante, që dërheqja është dinjitoze. Unë do të prisja personalisht nga Berisha këtë gjë si një burr i vjetër, politikan i vjetër në Shqipëri dhe i Partisë Demokratike, ta thoshte gjatë kohës që Basha, lista Basha mbështet apo jo deklarata Berishës. Deklarata Berishës është kritike ndaj Bashës, është pozicionuar me mënyrë finese, është kritike, ka pak finesë dhe diplomaci brenda për të ruajtur unitetin e partisë, po totalisht kritike, sepse kemi këshillë, lista nuk është e imja, pra sepse në perceptimin publik që hidhet thuhet që e kritika mund të mbështet. Ato është në sinkron me Bashën, se Basha ka në perceptimin, tamam, në perceptimin publik, Basha ka vetë listën, s'ka tani më shumë. Pra kemi të hera parë që deklarohet këshilltarët kanë qenë një dizastër, e kanë mbrapa këtë postë di kam. Janë elemente, dorëheqja është dinjitoze, një pjesë e madhe figurave nuk janë përfshirë, dhe pse bën këtë deklaratë Berisha sot. Parlamenti shqiptar, Partia Demokratike Shqiptare sot është në pjesën e saj më qesharake, është e turpshme. Hera parë, pra sepse ky është gabim i madh. Politika është një përvojë e madhe dhe të marrësh pjesë në parlament, i cili do shumë përvojë politike, do shumë përvojë fjalime shtetërorike, është qesharake. Sot po qeshen Partia Demokratike dhe një nga oratorët më të mirë në politikën shqiptare, që është një nga vendimarrësit ose politikanët më domethënës dhe më mbështet pas komunizmit, është Berisha, i cili sot gjendet në një grup parlamentar qesharak, po i tallin. Dhe hiqi pjesë të madhe. Tamë, këto fakte. Ato po qesh, pse është qesharak? Çka ka? Është totalisht qesharak. Totalisht jetë vetëm qesharak. Dhe unë mendoj, se merr kriter ti atë po qesh, që ai gjendet në një pjesë shumë vështirë. Është karriera më e vështirë sa liberisht në këtë pikë. Dhe prandaj ka reaguar sot. E ka mbytur më e tha. Si e ka doni ti kaloj të katër deklarata?